koha nga dinosha me këtë prezantim po e përmbyll një vit të suksesshëm me plot aktivitete, festivale ndërkombëtare dhe mbarkombëtare, udhëtime të shumta, realizimin e projekteve të shumta dhe krejt kjo fal angazhimit dhe përkushtimit maksimal të kryesisë së shoqatës, antarëve të shumtë, si të grupit të parë, ashtu dhe grupit të fëmijëve, prindërve dhe vendasve. Në veçanti, falenderoj diasporën tonë që disa herë nga ka përkrahur gjatë këtij vit dhe më parë. Dëshiroj të juftoj që kush ka mundësi të përkrahi këta nxënës dhe mësues të shkollës së dinoshës që kanë përgatitur ëmbëlsira, dhurata dhe ushqime tradicionale, duke përlirë ndonjë gjë nga ata, aq më tepër kur fondet e mbledhura nga shitja do të shkojnë për mbledhjen e pajisjeve dhe rekvizitave sportive për shkollë. Shoqëria Kulturo-Artistike Koha sonte do të paraqet programin Si Vion. Valja fëmijëve, Visar Beçaj me këngën Ani Morinuse, Valja Paresha, Gjok Kalaj me këngë Me Lahut, Valja Lulie, Suleiman Beçaj me këngët Moje Mira dhe Bregucemit, Valja nga Dinosha në Vërmosh. Ju dëshiroj argëtim të këndshëm, një heri shfrytëzoj rastin të ju urojmë gëzuar festat e fund vitit të gjithve. Thank you.
Thank you.
اليوم تو